Nga Vlora, kreu i Partisë Liris, Ilir Meta ka paralajmëruar se zgjedhjet parlamentare mund të mbahen përpara atyre vendore të 2023-shit. Gjatë këtij takimi, Ilir Meta porositi strukturat e Partisë Liris që të jenë në kontakt me qytetarët, si dhe të denoncojnë aferat e mazhorancës socialiste. Se duhet përgatitur për zgjedhjet lokale, pavarësisht se mund ndodhi që të bëhen përpara ato të përgjithshme. Dhe duke qenë se ju dhe ne nuk kemi profesues në Këshillin Bashkiak, pra të histori që e dim, për të që s'ka së opozita në përgjithësi, duhet të bërë që tani kjo punë dhe kjo oponencë e problemeve lokale. Ilir Meta u ndal tek çështja e detit me Greqinë, si edhe nisma e Ballkanit të Hapur, ku akuzoi Edi Ramën se po punon kundër interesave kombëtare. Shikoni, politikën e kësaj qeverie është komplet vasale e Beogradit. Është partizane e Ballkanit të Hapur, që është një nismë në thelbë anti-europiane. Është një nismë që synon shpërbërjen e Kosovës. Shikoni si e ka menaxhuar çështjen e detit me Greqinë, se kjo është çështje tjetër që do të hapet fort në shtator. Gjitha janë veprime në dëm të interesit të Shqipërisë. Është bërë si avokati palës tjetër. Meta dënoi sërisht veprimin e djegjes së mandateve në vitin 2019, duke theksuar se i kishte parlajmëruar në atë kohë drejtuesit e partive opozitare se ky do të ishte një kurth.